Po, në realitet është, bile ju tregova në fillim që po na vjen pak si shtirë që jemi larga, këtë një metër e gjysë, kisha pas që me pas qështu në krah djallin. Po, natyrisht që raportin shumë të mire e kemi, edhe mundohemi sa ma shumë me i zhvillu raportet edhe ma mirë çdo ditë. Po, qysh janë këto? Sa keni arrit, ose qysh keni arrit mi kriju këto raporte kaq të afërta? E dim që kryesisht prindi për fëmijët edhe fëmijët për prindrit është një dashni e veçantë, mirë po edhe të arrish ta shprehësh, ndoshta disa të tjerë janë më të ngurtë kështu në këtë aspekt. Mirë po jo, qysh keni arrit? A ka pas ndoshta ju ka lidh më shumë edhe jeta në Finland, të pas parasysh që ndoshta një pjesë tjetër e keni pas këtu në Kosovë? Po natyrisht që jeta në Finland ndikon shumë edhe emancipimi që e merr atje, kultura, qasja